në Shijak, kundër banorëve jo vetëm të Shijakut, por edhe të ndroqit, gjafzotajt, romanatit, zonës e plajit, golemit, e të tjerë, ku ajo që ka ndodhur është shumë e rëndë, pasi djenë mbrëme rëthorës dhjetë të mbrëmjës, në mënyrë të qëllimshme, janë diegur tonelata me plera, të cilat kanë qënë të depozituara në hapshirën në midis hardishtës, qizmelis, eminas i vogël, romanatit, e të tjera, dhe kjo është bërë qëllimi NATO në mënyrë që gjatë nato të mos kishte shumë reagime, të mos kishte mundësi për mediat, mos kishte mundësi për politikanë të reagonin apo të sensibilizoheshin, ndërko që të gjithë banorët e shiakut e dinë presionin që u bëhet që të mos flasin për depozitimet e palishme që u bëhen pranë në fshatrave tyre, pranë në shtëpive të tyre. Dhe është e qartë tashme se si funksionojnë në këto kompanit e bashkive rilindës e bashkë me ta, si që është qart e qartë e gjithë skema e inceneratorve me në kërruje edhiramën, ku qytetarët paguan gjithnjë me shumë taksa për pastrimin dhe jo vetëm që nuk marrin shërbimin, po marrin helmimin gratis dhe me arogancë nga bashkia tyre, nga qeveria tyre, nga shteti tyre, nga policia tyre, nga drejtësia tyre që nuk vepron detyrë. Unë të them drejtën ka marrë disa herë foto dhe mesazhe nga banorët e komuniteti, për situatën në mjaftë të rëndë me plerat edhe me mbetjet. Dhe sot në mëngjes nuk për i besoja pamive që për më dërgonin, dhe i sa vetë, vetë, dhe vetëm kur u morvesh, unë përshkoj ati edhe pas reagimit që ka bërë publik, unë njësën edhe dy zjarë fikë si gjoja për të fikur zjarë. Dhe ajo që është më e rënda, është dhe që të regon kapje në shtetit dhe se si mafja menagjon një vetëm që ështëje në plerave, por edhe i kosish ka kapur shtetin,